Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjirani, së bashku do të jemi në vim. Vera e të zjatur largohet përfundimisht, pasi pjesa më e madhe vendit është përfshirë sot nga mundi i kesh me reshje, shiu dhe stuhi. Me rëndë situata është në pjesën perëndimore të territorit, shiu dhe stuhia nisën paradite nga Lezhë, Durrësi e Tirana për të zbritur në orët e pasdites në Florë dhe Fier, ku reshjet vijojnë ende të fuqishme. Për shkak të kushteve të motit, lundrimet vijojnë të jenë të pezulluara. Moti i keq me rebeshe shiu dhe stuhi ere që ka përfshirë të gjithë vendin këtë të premte, ka bërë që në shumë qytete ujë të bërshojnë në rrugë duke sjellë vështirësi në qarkullim. Reshjet me intensitet të lartë kanë shkaktuar probleme me lëvizjen e automjeteve në disa akse të qytetit të Vlorës për shkak të pranisë së ujit në rrugë. Bashkia e Vlorës ju ka bërë apel qytetarëve për kujdes në zonat me risk të qytetit, siç janë zona e Skelës, biblioteka dhe kisha ortodokse. Shiu i dendur mbushi me ujë disa rrugë në Fier. Stuhia shkaktoi vështirësi në qarkullim në aksin Fier-Patos, si dhe në unazën e madhe të qytetit. Megjithatë, shtabet e emergjencave në prefekturë dhe bashki nuk raportojnë për dëme përveç disa automjeteve të bllokuara në ujë. Situatë e vështirë u krijua gjatë së premtes edhe në qytetin e Lezhës, ku uji ka mbuluar rrugët dhe trotuaret duke bllokuar hyrjet e pallateve. Bloku 11 janari në lagjin Beslidhja u përball sërish me praninë e ujit, që vështirësoi lëvizjen e mjeteve dhe të këmbësorëve. Punojësit e shërbimeve po punojnë që të mbajnë të hapura dhe të pabllokuara këto kanale deri në përmirësimin e situatës. Këto pamje janë të vazhdueshme në këtë lagje pas çdo intensiteti të shirave. Më pak probleme janë regjistruar në qytetin e Durrësit. Reshjet e dendura të shiut kanë shkaktuar vështirësi në qarkullimin e mjeteve, për shkak të erës së fortë dhe motit të keq, vijon të jetë i pezulluar aktiviteti i peshkimit dhe mjeteve të tjera lundruese. Edhe Tirana u përfshi këtë të premte nga reshjet e dendura të shiut, duke vështirësuar lëvizjen e qytetarëve. Por për më shumë detaje se si paraqitet të gjendja aktuale në Florë, kam kolegun Eltonika. Elton, të përshëndes, shoqi e pozicionuar pranë një lagje, ku duket tepria e ujit në për rrugët e asaj lagje, për më shumë detaje cilat nga lagjet e Florës janë kësisoj, nëse mund nga bësh një panorim të gjithë dhe një rezumet të gjithë zhvillimave aty. Në fakt, reshjet prej më shumë se 3 orë vijon intensive, me intensitet mjaft të lartë se mund të themi kështu në qytetin e Vlorës, duke sjell problematika në shumë prej akseve të qytetit bregdetar. Unë jam pozicionuar në një segment të rrugore, në atë që në Vlorë njihet si rruga Albano-Romina, po ta shkoni nga pamjet, është totalisht e bllokuar, ndërkohë që në afërsi kanë mbetur dhe automjete të cilat nuk mund të lëvizin. I vetmi aks rrugor dhe cilin tashmë mund të lëvizet lirisht është aksi rrugori Transbalkanikes, ndërsa rrugët e tjera kanë prezencë të lartë ujë, kjo edhe për shkak të rreshjeve me mjaft intensitet. E theksoj me mjaft intensitet që kanë rënë në qytetin e Vlorës, kryesisht duke nisur nga Pasdrekja. Më duhet të them që problematika ka patur edhe në qendrën historike të qytetit të Vlorës, aty ku vërshimi i ujit ka marrë përpara tavolina apo karike të bizneseve cilat ndodhen në këtë zonë, normalisht për dëmet apo edhe çfarë jenë shkaktuar me njërë pasdalis i situate, do të ketë padyshim një përllogaritje nga Bashkia e Vlorës, e cila më herët i bëri një thirrje qytetarëve që të bëni kujdes dhe të mos qëndronin në zonat me risk të lartë, siç është edhe zona në fjalën e cilën ndodhem unë aktualisht. Janë disa segmente rrugore, pra kjo që thash, zona e Skelës, zona pranë bibliotekës publike të qytetit të Vlorës, pranë kishës ortodokse, në lagjen Kushtrimi, në lagjen Partizani, nëse mund të themi kështu, që ka prezencë të lartë ujë dhe problematika ku lëvizja e automjeteve në disa prej këtyre akseve është pothuajse e pamundur. Dhe kjo besoj ka krijuar edhe një lloj trafiku në për rrugët e tjera që mund të kalohet në qytetin e Florës. Megjithatë, nga pamjet të siguruara nga ti, shoh që ka gjithashtu policë trafiku që përpiqen të menaxhojnë situatën në këto kushte. Sa centimetra ka shkuar uji, Elton, dhe nga ana e bashkisë Vlorë, a do të ketë një ndërhyrje sa më të shpejt për të bërë të mundur pastrimin e kanalizimeve ose detajeve të tjera që ndikojnë drejt për së drejti? Po. Në zonën në cilën ndodhem, uji ka arritur nga 20 deri në 30 cm, çka e bën të pamundur lëvizjen e automjeteve. Po ta shikoni edhe nga pamjet të cilën janë drejt të drejtë, automjetet kanë mbetur edhe në mes të rrugës apo edhe të parkuara, dhe pse është një nga zonat e cila
u lajmërua kohë më parë në atë që e përcollëm dhe ne në AVC për qytetarët që në zonë të tillë siç është kjo të bëjnë kujdes dhe mos të qëndrojnë apo të parkojnë automjetet për shkak të prezencës së ujit, pasi ishin nga zona të merisë të lartë. Ma pas shpinës tënde shoh që ka disa punëtorë që janë duke zhbllokuar kanalizimet, kanë mbritur ka mbritur edhe një automjet i cili ka nisur punën tashmë për zhbllokimin e kanalizimeve me qëllim largimin e ujit. Megjithatë, ajo që duhet të them lidhet me faktin që të shpresojmë që rreshjet do të ulin intensitetin e tyre, në fakt në këto momente janë disi më të ulta krahasuar me atë se çfarë kanë rënë një apo dy orë më parë, por edhe para rreth 30 minutash kur ishin me intensitet të lartë, mund të themi me një situatë duke krijuar një situatë problematike, çka ka bërë që të stakohet edhe energjia elektrike e qytetit në Vlorës për të mos krijuar probleme në ato zona ku ka pranitë ujë. Vjen të jetë stakuar energjia elektrike? Deri aktualisht në këtë moment vjen të jetë stakuar energjia elektrike, kjo edhe për shkak të evitimit të problematikave që mund të krijohen në lagjet të cilat janë në prezencë të ujit, aty ku banorët tashmë janë duke larguar së bashku ndihmën edhe të strukturave ujë nga banesat e tyre apo edhe nga bizneset e cilat për shkak të intensitetit janë përmbytur në një pjesë të tyre. Me aq sa ke mundur të evidentosh, është një numër le të themi masiv fakti që disa biznese ose apartamente që mund të ndodhen në katet e poshtme mund të jenë të përmbytura nga ky vërshim i ujrave të shiut? Deri në këto momente Deri në këto momente, Risa, ajo që dim lidhet me faktin që janë kryesisht në katet e para, pra ose oborret e shiuve të cilat janë përdese jo në pallate që mund të kenë pësuar vërshim të ujit apo në ndërtim të vogël pikërisht pranë banesave të tyre, por nuk kemi raportime për ujë të hyrë në brendësi të banesave aty ku jetojnë qytetarët apo edhe pranë bizneseve. Një pjesë e mirë e bizneseve në cilën në zonën në cilën ndodhen aktualisht praktikuj kanë mbyllur tashmë dyert e tyre apo kanë ulë qepenat me qëllim për të parandaluar vërshimin e ujit në brendësi të bizneseve të tyre. Ndërkohë lundrimi vjen të jetë i pezulluar, a ka një informacion se deri kur dhe si do të vijohet në këtë situatë? Lundrimi deri ditën e sotme, pra është një informacion të zyrtar të cilë nga kapteneria e portit Dorës dhe edhe së djeshme, deri pezulluar deri mbrëmjen e sotme. Pra, duke nisur prej mëngjesit të djeshëm deri mbrëmjen e sotme, për rreth 48 orësh mbetet i pezulluar. Më pas do të shikohet padyshim edhe situata e motit, fuqia e erës në detë dhe do të vendoset nëse do të ketë nga ditë e nesme apo jo lejim të lundrimit detar për mjetet e vogla dhe anijet e peshkimit. Eltonika, të falenderoj shumë për raportimin. Faleminderit juve, faleminderit. Ndërko duket se reshjet intensive të shiut janë pozicionuar pikërisht në Vlorë, por nga në tjetër edhe në qytetin e Fierit. Valbona Davidi për cilë më shumë detaj në këto momente. Valbona, të përshëndes, si paraqitet situata aktualisht në qytetin e Fierit dhe a është i mundur qarkullimi në rrugët kryesore të këtij qyteti? Përpara disa minutash në një komunikim që kam patur me autoritetet në shtabin e emergjencave pranë prefekturës së Fierit, kam mësuar se situata është zgjidhur. Pra, ai bllokimi i menjëhershëm i dy akseve që përmendëm, që në fakt kanë qenë më problematikët dhe kanë rezultuar se janë përmbytur praktikisht nga uji, që bëhet fjalë për aksin rrugor Fier Patos në pjesën e ish parkut të mallrave dhe aksi i rruga Skënderbej apo unaza e madhe e qytetit në pjesën e një qendre tregtare të njohur, ku ka patur përmbytje në parkimin e kësaj qendre tregtare, por edhe në aksin rrugor, duket se është zgjidhur pjesa kryesore ose le të themi paniku i parë apo bllokimi i rrugëve nga sasia e tepërt e ujit. Ka qenë një situatë e cila ka agravuar në mënyrë të menjëhershme për shkak të intensitetit të lartë të rreshjeve dhe duhet të thënë se jo vetëm këto dy akse rrugore, por pjesa më e madhe e rrugëve kryesore të Fierit, veçanërisht edhe ato që lidhen me autostradat, kanë pësuar bllokime të menjëhershme, pra ka pasur sasi të jashtëzakonshme rreshjesh në kohë të shkurtër që ka bërë që të bllokohen shumë prej këtyre akseve rrugore, duke shkaktuar në të paktën ajo që mund të themi për momentin vetëm problematika në vonesa dhe në qarkullimin e automjeteve. Nuk kemi ende të dhëna në lidhje me tokat bujqësore, sepse kemi të bëjmë me një sasi rreshjesh e cila në rast se nuk do të ketë funksionim normal të sistemit kullues, do të ketë përmbytje apo prezencë uji e cila do të shkaktojë dëme në bujqësi. Është një situatë kjo që në fakt përsëritet vit pas viti
në këtë periudhë të vitit. Ndërkohë që nuk kemi ende të dhëna për aksidente rrugore në sektor, sepse pak minuta më parë ne raportuam edhe për një aksident me dy automjete të përplasur në autostradën Levan Tepelen, ku janë përplasur sigurisht me njëri tjetrin, por nuk dim ende shkakun zyrtarisht, nëse kemi të bëjmë me shkakun që ka të bëjë me rreshtjet dhe me prezencën e ujit në rrugë, apo ka të bëjë thjesht vetëm me manovrimin e gabuar të drejtuesit të automjetit. Pra duhet të presim edhe pak për të kuptuar në një farë mënyrë ose për të parë një bilanc paraprak të asaj se çfarë dëmesh janë shkaktuar. Por ajo që mund të thuhet në përgjithësi është se situata ka qenë më e kontrollueshme. Pra më pavarësisht rreshtjeve të dëndura, pavarësisht bllokimit që kanë patur këto dy akse kryesore, dhe sigurisht do të ketë dëme të raportuara më vonë në shtabet e emergjencave, respektivisht në bashki dhe prefektur për automjetet e bllokuara në parkingjet të qendrave tregtare, mbetet pra një situatë e cila duket se është në kontroll për momentin. Mirë, urojmë që të ketë sa më pak raportime për dëme të mundshme që qofshin këto edhe në bizneset. Falenderoj shumë Valbona Davidi. Ndërkohë, sinoptikanët thonë se të shtunën kjo val do të shvendoset drejt juglindjes, nërsa të dielën në intensitet i rreshjeve do të bjerë dhe temperaturat pritet të ulen. Mirë, presim vetëm pak çaste, qëndrojmë në të njëjtën linjë. Situata e montit me stuhi dhe rreshtje të dendura shiu që përfshiu ultërsiron perëndimore duke shkaktuar përmbytje. Të shtunësh vendoset në zonën juglindore të vendit. Presim që pas mesnatës këto rreshtje spostohen drejt zonave të juglindjes në qarkun e Korçës. Situata e vështirë pritet të jetë edhe në zonat bregdetare për shkak të erës së fortë që ka sjellë edhe pezullimin e lundrimit. Gjatë natës do të kemi një shpejtësi 70-75 km në orë, është në brigjet kryesisht në sipërfaqen e tokës në det të hapur shkon edhe mbi 100, prandaj ka dhe pezullime për shkak se trafiku detar do jetë problematik, parashikohet që e diela të mbetet me njerë relativisht të fort, por në intervalet saktuara, kemi kryesisht të hënë frilimi javës do uli intensitetin e erës. Si pas sinoptikanve, kushtet e motit do të përmirësohen të dielën, ndërsa temperaturat ulen ndjeshëm. Rreshtjet do të jenë të pakta, do të jenë kryesisht në zonat malore. Kemi dhe një freskim të motit për në fundjavë. Zbret termometri të shtunën në 27-28 gradë dhe e diela 26 gradë. Tetori pritet të jetë i lagështë ku do të ketë rreshtje gjatë gjithë muajit, me intensitet më të lartë gjatë 15 ditësh të parë. Në Bosnjë-Hercegovinë, moti i keq ka shkaktuar të paktën 14 viktima, përmbytjet dhe stuhitë e shiut kanë goditur disa zona të vendit, po ashtu ka pasur raportime për rrëshqitje gurësh që kanë bllokuar rrugë kryesore të Bosnjës. Në dy qytete është ndërprerë edhe furnizimi me energji elektrike. Moti i keq ka goditur Bosnjën e Hercegovinën. Një stuhi e fort shiu nisi që prej orëve të vona të së njëjtës duke lënë të vdekur të paktën 14 njerëz dhe duke përmbytur qytete dhe fshatra në pjesët qendrore dhe jugore të vendit. Përmbytjet e mëdha kanë prekur zonat e qyteteve si Jablanic, Kiseljak, Konjic, Fojnica dhe Kreshev. Shërbimet e shpëtimit në jug të vendit raportuan disa persona të zhdukur dhe u bëjnë thirrje vullnetarëve dhe ushtrisë për të ndihmuar, pasi rrugët u mbyllën dhe shtëpitë mbetën pa energji elektrike. Rrëshqitje të dhëut dhe gurve janë raportuar në shumë rrugë kryesore. Orë pas ore po marrim lajme për viktima të reja. Ne dërguam këdo që mundëm. Prioriteti ynë i parë është të shpëtojmë njerëzit që janë gjallë dhe ata që kanë ngjetur në shtëpi si pasojë rrëshqitjeve të dhëut, deklaroi ministri i mbrojtjes Zukan Helez. Shërbimet e shpëtimit në qytetet Jablanic dhe Kiseljak thanë se energjia elektrike ishte ndërprerë dhe se nuk kishte sinjal në telefona. Stacioni zjarfikësve në Jablanic njoftoi se disa zona ishin plotësisht të paarritshme për shkak se rrugët dhe linjat e trenave ishin të mbyllura. Ndalemi në të tjera zhvillime, ku brenda një jave institucionet kryesore të drejtësisë së re në mënyrë publike deklaruan distancimin e tyre nga Komisioni i Reformës kryesuar nga Fatmir Xhafaj. I fundit sot ishte prokurori i përgjithshëm, ndërsa më herët SPAK, KLP, Gjykata e Lartë dhe para Gjykata Kushtetuese deklaruan bojkotin e këtij komisioni, por paradoksalisht më i mërzituri për këtë distancim sot ishte Sali Berisha. Tu drejtohet me një ftesë për bashkëpunim të gjitha institucioneve dhe organeve që janë pjesë të sistemit të drejtësisë, që ushtrojnë funksione në fushën e drejtësisë.
Por kjo ftesë e Komisionit të Fatmir Xhafajt për antikorrupsionin është refuzuar pothuajse nga të gjithë institucionet më të rëndësishme të drejtësisë së re. Pasi gjykata kushtetuese e parë dha përgjigjen refuzuese të mërkurën, disa institucione të tjera nxorën në publik letrat që ia pa dënisur më herët Fatmir Xhafajt, kryetar të Komisionit Antikorrupsion. Nga gjykata kushtetuese tek Inspektorati Lart i Drejtësisë refuzuan. Për Këshillin e Lartë Prokurorisë, Këshillin e Lartë Gjyqësor, Inspektorin e Lartë Drejtësisë, strukturën e posaçme antikorrupsion, prokurorinë e përgjithshme, dhomën kombëtare të avokatisë dhe shkollën e magjistraturës nëse nuk ka marruar në një tjetër. I fundit të premten që reagoi ishte Këshilli i Lartë Gjyqësor. Bojkotin e theu vetëm Këshilli i Lartë i Prokurorisë që kryesohet prej Mirela Bogdanit. KLP-ja ka çuar dy përfaqësues të saj, Arta Mandro, antare jo prokurore, dhe Vate Staka, antar prokuror. Panorama e pranimeve dhe refuzimeve për të qenë pjesë e punës së Komisionit Xhafaj përkon me këtë fotografi të vizitës së sekretarit amerikan të shtetit në Tiranë, Antony Blinken. Në atë vizitë më 14 shkurt, Blinken zgjolli të zhvilloj një takim me kryerët e disa institucioneve të drejtësisë, por jo me të gjithë. Ai takoi me Tanin e ILD-s, Dumanin e SPAK, Zaça e kushtetueses dhe Sadushin e gjykatës së lartë. Me këtë të fundit thuhet se pati një këshill më shumë. Pjesë e këtij takimi nuk ishte KLP-ja. Gjithashtu në takim me Blinken nuk ishte as prokurori i përgjithshëm dhe as KLG-ja. Dy institucione që pritën një javë për të reaguar me ndrojtje një refuzim me sa duket të sforcuar. Prokuroria e përgjithshme e Bile e la derën gjysmë të hapur. Prokuroria nuk do të marrë pjesë me ekspertë si pjesë të nën grupit të punës së komisionit, por foli për mundësinë për të dhënë opinione mbi produktet e punës kur mund t'i kërkohet. Në këto rrethana, Komisioni Xhafaj do t'i duhet të punojë vetëm ekspertët e kuvendit dhe të KLP-s për të realizuar qëllimin e vetë emrit të komisionit që u ngrit në qershor, atë për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Ndoshta ishte rastësi, por këto refuzime filluan të bëheshin publike, pikërisht në javën pasi Ervin Saljani u fut në burg, pasi gjykata e apelit mbajti në fuqi pa dinë të vllajit të Fatmir Xhafës, ndaj deputetit demokrat. Paradoksalisht, i mërzitur i më i madh ndaj këtyre akteve nuk është Fatmir Xhafaj. Kto janë të gjitha një përpjekje për të treguar, janë një luftë klanësh me të cilat duhen të provojnë se janë të pavarur nga Edi Rama. Po unë nuk marë për bazë këto. Brizita Gjigondi më është bashkuar në studion e Tirana Live për të analizuar aktualitetin politik. Faleminderit që jam ende. Faleminderit. Do doja në fakt të nisja me atë që ndodhi dje dhe duket se janë thelluar hetimet e 21 janarit, janë sekuestruar audiopërgjimet me urdhrat nga lart për qelluar ndaj protestuesve, ndaj katër protestuesve të fakt që mbetën të vrarë në bulevard. Fakti që janë thelluar jep garanci për procesin edhe për shpejtësinë me cilën duhet të përmbyllet edhe kjo dosje për vendosjen para drejtësisë të gjithë autorëve. Patjetër që po, prej një viti familja e të ndirit Aleksnika kishte folur për këtë provë të fortë që dispononte këtë regjistrim në mënyrën se si e kishin administruar, e kishin quajtur konfidenciale dhe pristin që t'ia dorëzonin vetëm SPAK-ut. Për sa kohë dosja e tyre nuk ishe shkuar në SPAK, ata nuk ishin besim tek Prokuroria Tiranës, nga e cila ishin zvaritur prej shumë vitesh hetimet, dhe më në fund u bë mundu që dje të thiri nga prokurori çështjes një gazetar investigativ që pretendonte se kishte këtë regjistrim, dhe të qohet dhe të merë në formën e dur, sepse të marë e provës duhet në formën e dur, e këti regjistrimi që për mendimin tim do bëj një kthes të rëndësishme dhe vërtet do plotësoj pikat dhe të gjitha kërkesat që kanë nxjerr gjykata e Strasburgut. E rithem që mos ishte gjykata e Strasburgut, nuk do kishim të mundur që sot të hetoj 21 janari nga SPAK-u, sepse drejtësia shqiptare me interferencën e Berishës u përpoq ta mbyllte si hetim. Ky plotësim prove akoma më shumë përforcon idenë që Berisha ka shumë arsye për të qenë shqetësuar dhe për të përpjekur të fshihet mbas një grupi deputetësh që gjithmonë bën sikur ka hallin e demokracisë dhe jo hallin e tij. Në audio shuhet gjithashtu që e gjitha ka ndodhur me
le të themi vullnet të plot, pra vrasjet kanë ndodhur në shumë pak sekonda, por me vullnet të plot të atyre që janë urdhëruar nga drejtuesi. Po, Biles, këtë ka thënë edhe vendimi i Strasburgut, po ta lexosh me vëmendje, thotë që asnjë cënim i një godine nuk mund të justifikojë vrasjen e personave. Donë është në përpjesim të shdrejtë. Cënimi i një ndërtese nga njerëz që s'kishin të armatosur asnjë gjë dhe ishte një protestë ku kishte me mira njerëz, nuk mund të justifikojë vrasjen e tyre, për më tepër që ka rezultuar që vrasjet janë bërë mbas përfundimit të protestës. Jo vetëm kaq, por janë bërë të gjitha të grumbulluar në një hark të shkurtër sekondash. Dhe zinxhiri urdhrues kuptohet që nuk ka qenë ushtarak, sa ka qenë politik. Shpresoj shumë që Lulzim Basha, duke qenë që do jetë pjesë e hetimit, sepse është pjesë e hallkave të komandës, të zgjohet nga gjumi i tij letargjik dhe nga të qenit të tij gjithmonë njëri që është fshehur përpara përgjegjësive. Shpresoj shumë që të bashkëpunojmë me hir ose me pa hir përballë këtij krimi të pandëshkueshëm, ku në plan të parë është vetë Sali Berisha. Edhe acarimin e tij sot në konferencën për shtyp më shumë e justifikoi me atë dorëzim prove që është bërë dje dhe me rrugën që ka marrë 21 janari në hetimin edhe në gjykimin e tij si çështje. A duhet presim zhvillime, qoftë për zonin Berisha, për zonin Basha, por edhe për të tjerë eksponentë që janë pjesë e kësaj dosje para zgjedhjeve, si u parlamentare? Besoj se do kemi zhvillime, mos harojmë që vetëm për dy viktima nuk janë bërë hetime, të gjithë viktimat e tjera është presupozuar gjoja kur janë bërë hetime dhe janë dënuar në mënyrë shumë mediokre ata që ishin përgjegjës. Jam e bindur që do kemi zhvillime. Për sa kohë SPAK-u e ka marrë në hetim, e ka bazuar në vendimin e gjykatës Strasburgut, ka thirrur xhaxhajin e Aleksnikës, bashkëshortin e Aleksnikës, dhe u thirr personi që kishte provën më të fuqishme që është ky regjistrim që ka me Z të qartë dhe me sekonda me të gjitha urdhrin për vrasje, kam përshtypjen se vërtet tani situata do marrë drejtim dhe me ritëm. Dhe në fakt, për ta lidhur edhe me protestën e 7-tetorit, në orën 18 e lajmëruar nga Partia Demokratike, a vjen kjo protestë edhe në kuadër të frikës për arrestimet të reja në bazë të dosjeve por, që ka në hetim SPAK? Pse jo, atyre të korrupsionit, por edhe dosjeve kaq të nxehta si Gërdeci, 21 janari të tjera që kanë ndodhur në këto 30 vite. Ne e dim shumë mirë që Berisha serumin e tij të jetesës e ka gjithmonë ke dhuna. Dhe nuk më çudit fare, ai e tha dhe sot që të hënën do flasi populli, do flasi sovrani, do të thonë nuk do ketë as podium, as fjalime, as gjë, por gjëja do ketë një rebelim nga populli. Mosbindje civile, bllokim rrugësh dhe kjo gjë do zgjidhet vetëm opati qeveri teknike. Që këtu ti kupton se sa shëmti e madhe dhe sa imoraliteti madh prodhon politika shqiptare. Ndosha Berisha nuk ka shumë faj, ti flasim gjërat siç janë, sepse që nga momenti që u bë ajo marrëveshja e famshme për të kaluar reformën zgjedhore, për t'i dhënë vulën nga gjykata, njëta gjykatë dhe të njëjtët gjyqtarë që janë pjesë e SPAK-u dhe GJK-s, por janë një gjykatës civil që i dhanë vulën Berishës të njëjtës gjykatës, vendosën dhe dënimin me një vit burg të Salianit. Për sa kohë u bë amnistia penale me marrëveshje me Berishën, u ftua dhe gjoja në Komisionin Antikorrupsion të Gjafa dhe ai pranoi. Për aq kohë është dhe një shprehje ke shkrimet e shenjta që asnjëherë derave nuk duhet t'i hedhësh diamant. Për sa kohë Rama preferoi të bashkëpunonte me Berishën, duke bërë këtë hap për këto marrëveshje që unë citova, patjetër që Berisha tani është hapur oreksi dhe tani pret që gjatë bëhet qeveri teknike, ta kërcënoj Ramën dhe ta kthej situatën gjoja të Salianit, që s'është s'ka lidhje fare me Salianin, se ne e dim shumë mirë çfarë marrëdhënie është dhe çfarë hierarkie imorale ka në atë batalion, atë brezë batalion është fjalë e bukur, në atë stan, e kupton shumë mirë që Berisha vetëm hallin e Salianit s'ka, a i fshihet si skile nën gunën e Salianit, për problemet që ka vetë, jo vetëm me pronat dhe me 21 janarin,
por mos harojmë që edhe aleati i tij që ai e vuri të parin listë Ilir Meta, edhe ai sot doli si në sinkron me Berishën dhe fliste me agresivitet se të hënën do bëjë Nami sepse drejtësia ishte e kapur dhe gjithën këtë e bëjnë që të dy këta që pritet brenda dhjetorit të përballen me akuza konkrete dhe me dosje konkrete të arrinë të thonë që ja ne jemi të përndjekur politikë si jemi s'kemi asnjë arsye tjetër që po përndiqemi nga drejtësia e Ramës. Në fakt ajo që bën përshtypje gjikonte, besoj për shumë syresh është fakti që të gjithë pyesin njëri tjetrit, ok, do bëjë një protestë, por për çfarë dhe çfarë do të përftohet? A e dinë ata që janë organizatorët e protestës që nëse marrveshja mes maqurancës dhe opozitës u arrit deri në një pikë të caktuar, qoftë kjo edhe për kodin zgjedhor, nuk do të lëshohet më pe në këtë drejtim, s'paku me çfarë kanë deklaruar përfaqësues të maqurancës, aq më pak për qeveri teknike, kur pritet zgjedhje parlamentare shumë afër dhe vota është në shesh edhe një tregues për të gjithë forcat politike. Unë e them edhe një herë që kemi një shumti shumë të madhe në politikën shqiptare dhe një imoralitet antikombëtar të mendosh që në 15 tetor tu do bëhet një konferencë shumë e rëndësishme për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe fiks një afër para ata të përpiqen të fusin një kolaps total Tiranën, që është kryeqyteti i Shqipërisë, dhe mendojnë që rruga e agresivitetit, e dhunës, e molotovëve do jetë rruga e durë, ti shikon që ata nuk kanë vizion për vendin, nuk kanë vizion vetëm për vete, vetëm bëjnë pazar. E rithem që këtu ka kusurë shumë edhe mazhoranca, se përsa ko ti toleron ati të marë vullën, indirekt një qënje e si Berisha, që ka aq shumë kusurë për bazë shqiptarve, normal që ai i legjitimohet gjatë i hapet oreksi. E rri them që do doja shumë që mos ketë më toleranca, mos ketë më marrveshje, sepse gjitha këto marrveshje bie në kuris të shqiptarëve dhe stabilitetit shqiptarëve. Sa për spaku... Dhe pse që të ndodhë kjo? Sa herë kemi një samit rëndësishëm, një event rëndësishëm, martin e liderëve ndërkombëtar, dhe aq më pak në mes të tetorit që kemi edhe samitin e Berlinit, pse duhet të ndodhin kësisoj gjëra? Është duket sikur Dhe më thënë, gjelozia dhe inati nda i vendit dhe interesave komtarë është aq i madh. Nuk mund të presim kur nga qëne si Berisha dhe Meta të duan Shqipërinë mbi hallet e tyre personale. Do ishte i përkryzit të onëmi që e bëjmë për Shqipërinë, se nuk është kjo rruga e duhur. Pa tjetë që edhe Rama me të tijet ka kusure që arritën të rehabilitojnë Berishën dhe në të pikë, po e themë, Berisha këtë kashëllok ja bën spakut, ja bën ndërkombëtarve, sepse ai e di shumë mirë. Me këtë që vërtetua me Komisionin Gjafaj, që nuk shkuan të gjitha institucionet e reja të dalë nga reforma, nuk pranuan të shkojnë të Komisionin Gjafaj, të regoj që ato janë në sinkron me udhëzimet që kanë nga ndërkombëtarët, nuk do shumë mund për ta kuptuar. Është kjo revolte tjetër për ndërkombëtarët? Ai me ndërkombëtarët e ka, ai do që të bëhet faktor destabiliteti dhe ndërkombëtarët ta quajnë palë dhe ta ulin tavolinë. Po ndërkombëtarët nuk janë Rama, nëse Rama e bën palë, ndërkombëtarët nuk e bëjnë palë, nuk e ulin në tavolinë. Kjo s'ka përndodhur. Pikërisht prandaj ai gjen kështu lloj situatash dhe kështu lloj eventesh, pikërisht që të bëhet faktor dhe të rehabilitohet dhe të hynë në skenën ndërkombëtare, sa ai nga ndërkombëtarët e pati më shumë se ishte për shqiptarët, jo për shqiptarët, për politikën shqiptare, ai do ishte pashastu dhe kësaj dite, nuk do ishte ngujuar kekulla. Por përsa ko ai doli non grata nga amerikanët, u konfirmua nga britanikët, në gjithë ndërkombëtarët nuk njihet dhe njihet me damk, ai patjetër që e ka në stilin e tij të jetës dhunën dhe gjenerimin e dhunës. Protest interesante duket. Berisha do të protestojë sërish nga balkoni i tij. Është në stofin e tij, don një protestë e dhunshme ku gjoja do flas sovrani, që unë e di shumë mirë që më falë që e them, më shumë do jenë njerëz që ndoshta mund të doroviten nga familjarët e tij për të bërë si të gërsuar gjoja për Saljanin, ndërko nuk dolem për Berishën, gjoja është mbledhur dhe Berisha dhe Saljani, dhe gjithë kjo e gërsie madhe do përfundon me një pazar që ne e shuan protestën, po bëj qeveri teknike. Dhe pse do e bëj qeverin teknike, se e thonë gjithë lideret e Partisë Demokratike, e bëjmë se Rama me qeverin që ka do nga blej vota, të bëj qeveri teknike me ne, që të blejmë dhe ne vota, indirekt do me thonë, se kjo është logika, duan qeveri teknike që para zgjedhjeve të jenë edhe këta në krye të vendit. Kjo është një shëmti e madhe dhe një trishtim i madh për shqiptarët. Faleminderit Gjikonte. Faleminderit ju.
Ndalemi në një informacion të minutave të fundit, ku saktësohet se ka është rrëzuar një pemë në zonën e Ishblokut, por për fat të mirë nuk ka të lënduar. Këto janë edhe pamjet, bëhet fjalë pikërisht për një pemë që është rrëzuar pranë Ishblokut nga stuhia e fortë. Kësaj pasditeje nuk dihen ende shkaqet, por më e rëndësishme është që për fat të mirë nuk ka asnjë të lënduar. Shkojmë në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne në Tiranë Live. Ndalemi në të tjerë zhvillime ku drejtuesi politik i Tiranës thotë se ka takuar Donald Trump, që sipas tij është favorit i të gjithë shqiptarëve për të qenë president i ardhshëm i Amerikës. Belin Kolliçi botoi tre foto dhe tha se nuk kishte paguar asnjë lek për ato dhe për bisedën që ai thotë se ka zhvilluar me të. Por kjo ka ndodhur në një nga takimet elektorale të kandidatit për president që shfrytëzohet edhe për mbledhje donacionesh. Ndërkohë zyrtarët të Dash kanë thënë publikisht se pikërisht gjatë administratës Trump u përpilua dosja ndëshkuese ndaj Sali Berishës bërë publike, vetëm 4 muaj pasi Biden hyri në shtëpinë e Bardhë. Takimet e Belind Kolliçit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ndodhet prej disa ditësh, kulmuan mbrëmjen e sejntës me ish presidentin Amerikan Donald Trump. Foto e vitit shkruan Kolliçi për bërë një komenti dhe tre fotografive që i ka shpërndarë në rrjetet sociale me kandidatin për president të SBA-ve. Pavarësisht fushatës intensive, presidentit Trump gjen për erë kohë për të dëgjuar për Shqipërinë dhe shqiptarët, shpresoj që foton e radhës ta bëjnë në Shqipëri, kombin që në mas kërkon kurorëzimin e tij në krye të shtëpisë së Bardhë. Për të mos lënë hapësirë për komente për pagesat e majme që janë bërë në raste të ngjashme në të shkuarën, për të realizuar fotografi të tilla, drejtuesi politik i Partisë Demokratike për Tiranën mbyll çdo shteg për akuza. Për kurështarët, kosto 0 lek. Vetëm një busqeshje. Por, kur flitet për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Partinë Demokratike, nuk mund të anashkalohet lehtë njolla që i vendosën Amerikanët Sali Berishës majnë në 2021-shit. Kishte nisur koha e Joe Biden, kur Berisha u shpallë nën grata nga Departamenti i Shtetit, por dosja e tij u përgatit nga administrata e Trump, që humbi zgjedhjet e fund dhjetorit 2020. Dhe askush nuk do t'i shohë këto vendime si vendime politike të bëra nga një administrat apo nga një institucion. Pra, po sugjeroni që kur ishte fjala për shpallin e Berishës dhe familjes së ti, puna ndodhi dhe në administratën Trump? Kështu, ta kemi një minutë është i Belind Kolliçit me Donald Trump, mbartë barën e prehershme tashmë të demokratëve. Nga do që kthejnë kokën në dhomë, shohin problemin. Problemin nuk është Amerika, por lideri tyre i shkuar dhe i tashëm, Sali Berisha. Ndron jetë i riu që u plagosë aksidentalisht 3 muaj më parë nga shpërthimi me tritol në apartamentin fshin që kishte objektiv motrat Giovanna dhe Alda Nikoli, 29-vjeçar nga Elbasani, Enea Thomaraj, ishte plagosur në gjendje të rëndë dhe prej atëherë po trajtohen në spitalin e traumës. Ngjarja po hetohet nga SPAK pasi motrat Nikoli kishin akuzuar të penduar në drejtësisë Nureddin Tumani. Ndron jetë 29-vjeçari Enea Thomaraj që u plagos aksidentalisht nga shpërthimi me tritol në një apartament në Elbasan, ngjarje ndodhur 3 muaj më parë. I riu që ndron të ishtruar në spitalin e traumës, në gjendje kome, dhe fatkeqësisht nuk mundi të mbijetoj nga plagët e rënda që mori në trup. Shpërthimi ndodhi në korrik të këtij viti, në katin e 4 të një pallati në banesën e marrë me qira nga dy motrat, Giovanna dhe Alda Nikoli, që dyshohet të ishin edhe objektivi ngjarjes. Autori kësaj ngjarje nuk është mundur të arrestohet nga policia. Për vdekjen e të riut, reaguan banorët e zonës. I vetmi ai në familje, ai manda shtëpi. I vetmi ai, një pa fjalë, pas lë diçka. Kjo shpitatet, ndodhi kjo, është, ku di gjallë katastrofë. Katastrofë, ka më keq? Kjo shpitatet, shka më keq? Shumë e dhinë kërë. Kështë të jetit në qëpit vetë të gjejë vdekin, është... Ura i keke, e pëse unë a i mirë, që të të unë i shketi me?
kërgjina ardhi, unë se njëtë ka i kam, si kam ardhur, po kërgjina vjen, shumë. Më herët pas ngjarjes reagoi edhe Giovanna Nikolli, e cila akuzoi Nureddin Dumanin si porositësin e Tritolvonjes, pasi ai njihet si rival i partnerit të saj, Amarildo Xhenja nga Shkodra, i arrestuar në gusht të vitit 2023 në Vlorë. Ai u kap me armë silenciator dhe i pajisur me municion luftarak, doreza dhe kapuç, ku dyshohet se do të kryente një vrasje në Vlorë. Dosja e shpërthimit me Tritol ndodhur në Elbasan, tashmë po hetohet nga Prokuroria e Posaçme SPAK, së bashku me dosjen e Nureddin Dumanit. Tërko, drejtori i ri policis ka bërë sot emërimin e parë dhe mënyrë të fortë simbolike, a i ka emëruar drejtuas të lartë bashkëshorte në dëshmorit e Imir Duçkalari, një nga viktimat e krimit në Durrës me autor Tritan Dajtin, mëse 15 vjetë më parë. Më erët familjar dhe fëmi të policve të vrarë në detyrë kishin të drejt të punsoheshin automatikisht në polici, por pozicionet e tyre kishin qënë të nivelit të dytë ose të tretë. Që në ditën e partë të punës, si drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit Ilir Proda firmosi lëvizjen e partë në radhët e uniformave blu. Anisa Duçkollari, bashkëshortja e dëshmorit të policisë Sajmir Duçkollari, emërohet drejtoresh e burimeve njerëzore në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Këtë detyrë më herët e mbante Zeflaska, i cili ka mbushur moshën e pensionit. Anisa Duçkollari është me gradën drejtues dhe ka mbajtur më herët postin e shefes së sektorit në drejtori. Kjo është hera e parë që një oficere e policie emërohet në detyrë kaq të rëndësishme. Anisa është bashkëshortja e Sajmir Duçkollarit, që 15 vite më parë u vra në Durrës, bashkë me tre kolegë të tij të operacionales, Fatos Xhanin, Altin Dizdarin dhe Kastriot Veskajn, në përpjekje për të arrestuar Dritan Dajtin, një ndër të shumë kërkuarit e asaj kohe. Në ngjarjen e rënd të ndodhur në 2009, Dajti mbeti veti plagosur dhe nga shkëmbimi i zjarrit u vra miku i tij. Kjo ngjarje ka pasuar me një kalvar të gjatë seancash gjyqësore. Ish gjykata e krimeve të rënda e dënoi atë me burgim të përjetshëm, por më vonë apeli vendosi një dënim me 25 vite burgim. Pas rekursit të prokurorisë, dosja kaloi në gjykatën e lartë, e cila vendosi lënien në fuqi të shkallës së parë atë të burgut përjetë. Por pak muaj më parë, nëpërmjet avokatëve mbrojtës, Dritan Dajti kërkoi lirinë në gjykatën e Elbasanit, që të miratoj vendimin me 25 vite burg e të lirohet nga qelia me argumentin se ka shlyer këtë dënim. Gjykata e apelit nuk ndryshoi masën e sigurisë për dy kushërinë të arrestuar në Memalia 28 gush së bashku me të shumë kërkuarin Andrew Bota, i dyshuar për vrasjen e Edmond Papës. Adriatik dhe Julian Kalemi thanë se nuk kishin lidhje me armët dhe parat e gjetura në banesë, por kjo nuk bindi gjykatën që i la në qelia. Gjykata e apelit ka rrëzuar të premten kërkesën e bërë nga Adriatik e Julian Kalemi për zbutjen e masës së sigurisë. Adriatik Kalemi dhe kushëriri i tij Julian Kalemi kanë pretenduar para togave të zeza se nuk kanë lidhje me armët dhe paratë e gjetura në banesat e tyre në Memalijaj. Por pavarësisht këtyre pretendimeve, gjykata e apelit vendosi të lërë në fuqi masën e sigurisë arrest me burg të vendosur në 29 gusht nga gjykata e shkallës së parë në Gjirokastër, si të dyshuar për veprat penale mbajtje pa leje armëve, pastrim parash, si dhe përkrahje e autorit të krimit. Mbrëmjen e 28 gushtit reparti Renea vuri në pranga Andrew Boden për shkak se ishte shpallur në kërkim si autori dyshuar i vrasjes së Edmond Papës në vitin 2022 në zonën e Selitës në Tiranë. Andrew Bode fshihej në banesën e Julian Kalemit, i cili po ashtu u arrestua nga policia. Gjithë aksionit të Reneas në Memalijaj në pranga është vënë edhe 52 vjeçari Andrea Kalemi, pasi në banesë janë gjetur armë, municione luftarake dhe shumë të mëdha parash. Sipas hetimeve, miku i Adriatik Kalemit Andrew Bode ka bashkëpunuar me Albano Velon, i cili është arrestuar më herët për të eliminuar biznesmenin Edmond Papa në shenjë hakmarrje për vrasjen e Aleksander Sadikajt, i cili u vra me një minë me telekomandë më 11 qershor të vitit 2022, teksa udhëtonte me makinën e tij. Andrea Kalemi po ashtu u dyshua si i përfshirë në vrasjen e Edmond Papës, në shenjë hakmarrje për vrasjen e njipit të tij Aleksander Sadikaj, por ndaj tij nuk u ngritën akuza. Vrasja e Aleksander Sadikaj dyshohet se u porosit nga Edmond Papa për shkak të një mosmarrveshje për lëndët narkotike, ngjarje kjo që u pasua me atentate dhe vrasje të tjera. 52 vjeçari Andrea Kalemi u ka shpëtuar dy atentateve në Greqi, ndërkohë në 12 janar të vitit 2024 tek rreth rrotullimi i Selitës në Tiranë, ju bë atentat Zamir Kalemit, vllai të Andrea Kalemit. Pas këtyre episodeve, atentatet e një pasnjëshme ndaj vëllezërve Kalemi u pasuan me atë që njihet si masakra e Memalijajt, ku mbrëmjen e 20 korrikut
u vra babai tyre Shqyqyr Kalemi, si dhe u plagos Gjaxhaj Artur Kalemi. Dhe ishte gjithçka për Tirana Live, qëndroni në ABC News, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në korale lidhur me zhvillimet po të fundit nga vend, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkë ndajmë këtu.